Një investim mallor do të shpëtojë një herë për gjithmonë banorët e lagjes Baçallëk, banesat e të cilëve rrezikohen nga erozioni. Drejtoria rajonale e Bordit të Kullimit në Shkodër ka përgatitur tashmë investimin për ndërtimin e argjinaturës në këtë zonë. Këtë e ka bërë të ditur në një deklaratë për mediat përgjecsi kësaj zyre Ardit Hotaj, sipas të cilit financimi i parashikuar është 450 milion lekë. Sektori i Shkodrës, i Bordit të Kullimit dhe Bordi të Kullimit Lezhë, ku është drejtoria e përgjithshme, për zonën e Veriut është njohur me problematikat e zonës së Baçallëkut. Aty jo se është një problem i ri, është problem evident, ka 20 vite e sa që aty ka gryrje, ka përmbytje të herë pasershme, kemi reaguar, jo se nuk e kemi bërë probleme edhe herët e tjera, kemi reaguar duke bërë projektin me anë të inxhinierëve, e kemi dërgu në Ministrinë e Bujqësisë, kemi vënë për dieni edhe prefekturën e Shkodrës. Mbrojtja për atë zonë është diku rreth 800 metër linear dhe projekti shkon diku në një vlerë 450 milion lek të reja. Tani jemi në proces e sipër dhe po presim për finalizimin e tij. Fakti që shfaqen problematika nga më të ndryshmet është edhe kjo, domethënë evidente që mungesa e fundeve ka qenë. Shpresojmë që të mos jetë në vitet e tjera. Projekti që mund të ketë paraqit zotëria, unë nuk jam në dieni, mund të jetë ndoshta një projekt më mallor që mund të jetë paraqitur në vitet e tjera, por projekti aktual që ne kemi dërguar ka shifrën dikun 450 milion lekë të reja. 40 banesa rrezikojnë që të shemben si pasojë e gërryerjes së tokës. Lumi i Drin ka agravuar në atë mënyrë, sapo nuk u morën masa shpejt. Është e vështirë pastaj për të ndaluar dëmet që mund të bëjë.